Tashmë bota nuk është më si më parë, dhe instikti kafshëror i luftës me qëllim shkatrimin e njerëzimit është shfaqur sërish në planet. Për herë të fundit, kjo e keq u shfaq më 1 shtator 1939 me pushtimin e polonisë nga gjermanët. Stalingradi ose Volgogradi sotëm, një vend i Rusisë, do të ishte pika ku nazistët do thyen dhe marrëzisë të tyre për pushtimin e botës i erdhi fundi. Ndërsa sot Rusia, një nga vendet që ndali nazizmin dhe ambicin e tyre për të dominuar botën, për ironi të fatit rilindi sërish të keqen më të madhe të njerëzimit, që quhet lufta. Në ndryshim nga Hitleri që luftoi me barut, sot Putin ka mundësin të përdorë një arsenal bërthamor, i cili mund të aqoj fatin e njerëzimit në umner. Pa dyshim që forca e Rusis nuk është me madhe se forca e NATO-s, por nëse Kina, Kore e Veriut dhe disa shtetet të tjera do të reshtohen në kratë Rusis, besoj se fatin e njerëzimit do të përballej me skenare të cilat nuk ka ndodhur kurrë.